Moja vlova, kam me pak hotri rushes, që se mërem atë mutrën e soj me veti. Vallohi vetë keni faj marrem, e keni mashtru qiken pa pekliju e heqe keni mashtru. Edhe nga, ma keni bo një loj që nuk kam javarru, ha? Pa i qëtë kosh po kosh qëtë me ratu, i loken e vetë, vlohi. A pa te vetë për atë fatimen që të këmë tonë? Ujo, vallohi se... Nej, se leket fra ma beti, haj. A pi morëm së të qodra qëtu? Qëtu, ha? Pa qëtu dhe? Jo, bre vlo, po dolem që anina nalë papore është për qëfarti. Për nga kina marak miru porët. Une me rushën sahe nga shku në qenë. Gjith i kena ru porët, qodren me veti, bukën me veti, tana me veti. Mare vlo, po ti ke hongën krejt orën lëkum, e po të dhimën do pore për qodra. Le, mas ma bënd tash me gjakë dhe këtë ditë që nga prunën bazen. Anita, hajtë, hajtë se të mund qa pak, mund qa pak. Rushe, a i ke morë krejtë senet me veti? Po mëre, qëshje me patli gjona, me speca, me djatë, me krejtë. Qka po dëni mëre, qka po dëni mëre ju me patli gjona, me speca, mëre? Po i marë të përqef, qysh patli gjona, speca? Jo, e na gjithë qështu, edhe në lëqenë kërë e na shkuna, me veti këna morë gjithë. Po, vala gjithë. Jo, na i rujna përët, a vlovja. A mëre vlovja, hajde, hajde shkuj mund gjem nërqatër e kësyrëm tani për buk. Ky me nën për buk tash. Dhe sa ordh e menon për bukë, e jemë se kohë vakët. Jo, ne pa bukë 5 minutë, asë me menaj. Ta fil, lovë janë. Fali mi nërë që nga ke prunë bazen, për dhe shumë u knoqë. A, më ati s'ka knakonë. Ki qefti me po cu lakë, saj, dhe mi pari sytë, po? Për valohë, kushtu më ka përce për por, a ka me këshyrë, pse? Për shka i kam sytë? A, një mërë edhe në pas në që me këshyrë, bol. Shëllë më regojën me që ka e nukë. Oj, rushe, o valohë, më su po marak se nuk e këshyrë, kush marrë i më dhezë. Tu njerëzit vinë mu la për qefe, për vete, kush type në këshyrë konin? Ollë, mire ki, kjo i marra veti qef. Pa, pa, anë, anë, o në edhe me këshyrë pu, e. Lady, hello, sorry, jorë përshqirë të karanë tukë të kara. Faleminderit. Shqiptare jeni? Si që shikon? Kështu duke nëse me qenë turiste hujë. Faleminderit për përshqirin. Ta fil? Po shpejti nejt e gotja ti përshiri. Pa i duhet përshiri për qëta e pota. Apo vini shkujna në uj? Ja, valane, ja. Unë po rinë është qote. Jo, lasu në nuk po vise, du me dalë pak om qef me jetë. E për shka e në orma këtu, a me nejt nërhia? Për me nejt nërhia, kësha nejt të shpia nërhia të rushit. Une po shkoj po hinë uj. Valane, ja morë për shnit. Pa edhe një morë për shnit. Po... Në ujë po shkoj po hi pak. Shko veç rujë se po mytesh. Ja, ja mos ki gojle veç. Rujëve të pët hanaj sen. Ruzhe, po shkoj edhe unë pak po dalë po jeti. Ani, ani se vëllane po rujë në qopër pak. Shëndetje, mirë jeni. Doktori? Jo, nuk jam doktori. Pse po më pyesni, a jam mirë atëherë?
ke të drejtë, po njeriu e pyet tjetrin se si ndihet, se është. Përndryshe, unë më shumë kisha shumë me qenë pacient. Dëgjo, dhe pacient po ti jesh, je në adresë gabuar sepse nuk jam mjeke. Gjithashtu po lexoj librin tim dhe do desha ta përfundoj. Kujtova që shoqëria ime ka më të bëjë më shumë kurrështar se ky libri që jetoj lexoj. Normal, nëse nuk je me dikan tjetër i shoqëruar. Si që shikon, nuk jam e shoqëruar. Po ti nuk je i shoqëruar që bredh si elektron i lirë? Jo mërë, jam me marrimin edhe me rrushën që atje. Aha, shites ambulant. Shis një rrush? Jo, nuk shes rrush. Në fakt, me pëlqen rrushi shumë. Por rrush nuk shes. Oh, rrushe, ka shkoj ta fili? Zdi që mërë e që tina, po shkon dhe që shti të rolat, si që ronin migun. Po gete ka të vullu që aja e peshirit. A mërë, po të vjeni noti dhe ty, që nuk e mërë matë më të rëntone me veti atë remen. Po shka i kish kushtu bre, edhe ishin afru pak ma shumë. Ta mashor. Ajo valla ta mashor nuk është. Ja, ta fili ta mashor s'është hiq. Po, e kom ditë që nuk i pëlqen. O, mi moshit pleshta ti me gjithë ta filin. Po, qko është ta fili bre maj mirë se mutra jem, rema. Lajve që u konë jashtë, po është gjithë tjetër. O, e rrushe. Me këtë farë nervëze, ma mirë o kom e najtë të shpia e mos morë në bazen hiq. Kishe pas qefti me ordhish vetur me ta filin, mu të rahit poshte për pjet. Ngo qka po të tham, ta fili, kur sun ka gjithë matë mirë se remen, kur heq. Dë gjazë të ri, e se që kam një përshtypje se nuk mund të komunikojmë neve. Sikur jemi pak të kundërt. Në fakt, ndoshta dhe kje drejt, ne mund të dukemi të kundërt, po... A kje vrejt edhe polet e magnetit janë të kundërta, por ato afrohen, nuk refuzohen. A, filozof? Jo, poet. Ti poet. E po shkryj kështu nga njerë për qef, si katunarë që jam shkryj për bagtije, për bujësije, për këso gjatë. E more pakt si të rëndat e që të thash për para, në fakt, nuk e kisha ta mama shtu. Jo mërë nuk ka kur gjotë keqe, bile se ti ja kam këtu dikon atë blokun që i maja dhe poezit e mija. Jo, nuk është nevoja, faleminderit. Ishte shumë kënaqësi biseda me juve, por libri më tërheq pak më shumë. Jo mërë, veç që deshta me tregu që unë shkruaj edhe poezi me motive të tjera, jo vetëm për bagtije, për bujësije, për kësë gjana. Po, qysh do qoftë, atër kur mërzitesh me librin, mu më gjente ajo qadra atje. Shumë faleminderit, por po e shijoj vetmin time. Vetmin? Kurse universi e thot ndryshe. Universi? Po që thot si pas te universi? Universi e thot se njerëzit ka nevoj për shoqëri, për miqësi, për biseda, për lafe, dhe po të ma jep një shancën, do të bindeni që shoqëria ime do të jetë shumë ma e mirë se kjo e libri që jetë të rëcu. T'ju them dhe unë diçka, që thotë universi? Po. Afrohen njerëzit që janë në orbitat të njëjta, dhe unë e ti nuk ju përkasim të njëjtave orbita. Edhe, me lejon të t'jabë dhe një këshil? Po. As njëherë mos shko aty ku nuk të ftojnë. Më duket që u keq kuptuam. Masandej edhe kjo dialekti jonë... Jo. Nuk është qështje dialekti. Qështje delikatese është. E mora vesh mesajshën. Po para se tiki, e kam edhe një pytje. Për dra? A ki me nejt hala këtu? Po tani ti sikur ishe mik, me universin i merë vesh gjitha. E po nëse është ashtu, atër me siguri se paska me taku prapë. E kam lexuar deri në mes librin tim dhe shpresoj ta mbaroj sa të mbaroj dhe pushimet. Mirë pra. Un po iki. Kalo mirë me librin. Ti i çuditshëm po. I lezetshëm.